Gjykata e Tiranës nuk i ka regjistruar zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit duke zhytur institucionin e futbollit në kaos. Pasi u zgjodh kreu i ri i FSHF-s në 7 shkurt, vendimi i asamblesë zgjedhore për presidentin e ri dhe 9 anëtarët e komitetit ekzekutiv u dërguan gjykatë për regjistrim. Ndërkohë paligjshmëria dhe abuzimet e denoncuara nga kandidati Bashkim Fino, me sa duket, janë faktuar. Gjykata e Tiranës ka kërkuar listën e të gjithë anëtarëve që votuan dhe a janë të regjistruar në gjykatë apo QKB. Për para zgjedhjeve, ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit ishte bërë një kallëzim penal në gjykatë për 12 shoqata rajonale të futbollit, të cilat nuk ishin të regjistruara, por kishin të drejtë vote. Ndërkohë pas këtij vendimi ka reaguar edhe kandidati Bashkim Fino. Në një reagim në Facebook, Fino bëri të ditur se pasi konstatova dhe denoncova publikisht mënyrën se si u manipuluan zgjedhjet duke futur persona të paautorizuar në asamble, vendosa të ndjek rrugën ligjore. Përshëndes shpresën që dha sot drejtësia që çdo manipulim nuk do të ketë sukses përpara ligjit. Ky ishte një mesazh për të gjithë viktimat e këtij sistemi, që Armand Duka nuk ka për të pasur më sukses me metodat palishme. Në fund Bashkim Fino konfirmoi se procesi vazhdon, edhe në kasin shqiptar dhe sidomos në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan për një futboll të pastër dhe të drejtë.